Fillimi i sezonit të ri shkollor është sa një gëzim i pamas për fëmijët, aq problem për prindrit me dëshirën e madhe për të përgatitur fëmijët, por edhe buxhetit të pakëndshëm që ndoshta kanë. Kanë vetur jo më shumë se një javë nga fillimi i shkollës. Librat fletore, lapsa, çantë shkolle, përparse zezë dhe rroba. Në këtë periull janë një problem më vete. Familjet me më shumë se një fëmijë kanë dy fishin e kostos ekonomike për shpenzimet shkollore. Vetëm librat e klasës së parë kushtojnë 2500 lekë, pa përmendur që librat arsimi nënvjeçar kushtojnë më shumë se 6000 lekë. Librat nuk janë shpenzimi vetëm me të cilat përballet një familje. Përparësia është e detyrueshme për klasat fillore, e cila kushton 1000 deri në 1200 lekë, pa përmendur klasat nënvjeçare që kanë të detyrueshme uniformën, e cila kushton 3200 lekë. Para përgatitja për të çuar një fëmijë në shkollë është sa me gëzim aq edhe me stres. Përveç librave fëmijët u duan fletore, lapsa, stilo lapsa, komplet vizoresh dhe goma, ku të gjitha këto shkojnë 1500 lekë. Çanta shkollës, e cila për fëmijët e klasës së parë kushton 2700 lekë, ndërsa për të tjerët 1500 lekë. Një sfidë kjo për familjet që duhet kaluar, ndoshta edhe me vështirësi ekonomike. Kostoja e nxënësve nuk është e njëjtë për të gjithë fëmijët, sepse shihet që nxënësi që sapo fillon klasën e parë ka koston më të madh, pasi aty duhet të blejë çdo gjë.